Niveli i lartë i taksave dhe korrupsioni konsiderohen si dy elementët më problematik të të bërit biznes në Shqipëri. Këshilli i investimeve, një strukturë cila varet nga Ministria e Ekonomisë, ka anketuar 100 ndërmarrje të cilat operojnë në vendin tonë, ku një pjesë e mirë e tyre janë me pronar të huaj. Në raportin me titullin Informaliteti, rezulton se shkaku kryesor që e nxit atë është niveli i lartë i korrupsionit në administratë. Në këtë grafik renditen përgjigjet që kanë dhënë dhomat e tregtisë dhe bizneset të cilat janë marrë në pyetje. Shqetësimi kryesor i tyre fillon me korrupsionin. 43% e të pyeturve, afërsisht gjysma, e kanë raportuar këtë si një nga problemet më të mëdha në Shqipëri, i ndjekur nga kapacitetet e administratës tatimore për të komunikuar me biznesin, taksat e larta, thjeshtimi procedurave dhe miratimi i kredisë. Të pyetur se cili është stadi i parë ku shfaqet informaliteti, bizneset kanë thënë se është momenti i futjes së produktit në treg dhe nisja e kontakteve me administratën. Raporti ka bërë disa gjetje dhe rekomandime për qeverinë. Numri i lartë i inspektimeve merr kohën e sipërmarrësve, ndërsa shumë struktura shtetërore nuk koordinohen me njëra tjetrën dhe kryejnë kontrolle në kohë të ndryshme. Një pjesë e inspektorëve gjithashtu janë të paspecializuar për të kryer si duhet punën në teren, ndërsa një tjetër shqetësim është edhe mbi vendosja e lejeve dhe licencave që një ndërmarrje merr në disa institucione për të njëjtin aktivitet.